shtigjeve të bashkimit, Myrvete Haliti Morina. Po lexoj poezin, mos më falendero. Nëse një shërbim ta bër anan, nuk dua nga ti falenderim. Sepse nuk bëra asgjë më tepër se sa që kreva një obligim. Urimet janë natyrnane. Me to edhe jemi të mësuar, por falenderimet nga ti vështirë ti kem pranuar. Mos më falendero familja ime, nëse njëherë bëra një gjë për ty. Jam një degë e jotja, në diell apo në hije, e shkëputur nga ti, do të thahem, e do të bie. Mos më falendero as njëheri dashur Ferki, për asgjë, për asnjë shërbim me përkushtim. Ne e lidhem jetën së bashku, për këtë kishim dhënë një betim. Mos më falendero as njëherë zemër Arvanit, që dhash gjithçka nga vetja ime për ty. Ti e zemra, freskia e shpirtit tim, jeta do të më shuhej, po s'të pash me sy. Mos më falenderoj dashurat të dhe, nëse një pikuj për ty kam qënë, kur ti të kam për herë të lirë, gëzimi im e merdhen. Dhimbjet, frika, dëshpërimet, pasigurit, mos sukseset e lëndimet, të gjitha një nga një mbarojnë, kur atë dhe unë ndërtojmë dhe lartësojmë. Dhe poezia tjetër, çfarë mësova? Nga prindrit mësova punën ta dua, pastërtinë e maturinë, ndershmërinë në rend të parë, çdo të thotë të jesh faqe bar. Nga mësuesit e mi mësova sa shumë duhet të mësoja. Gjerësia karriken të nxej, për të atësia asgjë s'të sjell. Nga të dhe u mësova sa keq është të jesh i shtypur, gjithçka të japësh për liri, zemrat gufonin e mendjet top na u bën në rini, atë dhe flamur e Shqipëri. Nga mërgimi mësova ç'është diskriminimi, të punosh dy fishin më shumë se të tjerët, për nga rëndësia apo pesha e vlerës ke pasur vendin më afër derës. Nga jeta mësova si ta dua edhe veten, pastaj çfarë më mbetet, ta ndaj